O, Frances, kam ca kushurin të mi që jetoj në Itali? Ua, bash, mi dili se ma the kështu. Kam dhe unë ca kushurin të mi që jetoj në Francë. Po, mirë, më t'i kesh me shëndet, nuk ta thash për të shitur mend se diet, çdo shqiptare ka nga një kushuri që jeton në Europë, ose për te oqeanit, në Amerikë, në Australi. Diet ajo, unë doja të thoja që kur këta kushurin të mi vinë në Shqipëri, vetëm 3 ditë që ndrimi në Shqipëri, këtyre moj motër u fillon një dhimbje fort parku. E u fillon një temperaturë lartë që ç'të të thot deli jot, nuk i bëj do dërma. Ka man deli mos mi kujto se kur vin këta të mit, më duhet a laj banjon çdo 2 orë se ja, diarrea deli edhe jo vetëm kështu, po edhe kështu. Ja, më duhet. Po e di pse ndodh kjo, se un kam pyetur, jam interesuar për këtë gjë, kam pyetur mjek dhe më kanë thënë kjo ndodh sepse ne bashkëtojmë me salmonelën, ne bashkëtojmë me streptokokun, ne bashkëtojmë me kokun. A, ba. Edhe imagino ata të shkretët që lajnë duart nga 20 herë, hanë ushqime të zgjedhura, ndërsa ne këtu, Odelinda, të marrim këtu një histori të thjeshtë si transportohet mishi. Është ai hamalli, ai që transporton, e ke parasysh? Po. Është ulur ai në fillim aty me trotuar, me i gjok shumë ngoj, e ke parasysh të prit kështu? E dhe i thonë që hajde se erdi kështu, e vaj. Ja, je pjerë vetëm kështu sa për të sa. I shkung, mire, mire. Ashtu dhe, e merë pulën tani aty, se delim para ajo qesja e pulave, kupton? E ve aty ku e ka ngrof venin ja 2 sekunda sa të reguloj makinën, o ngrofet edhe pula aty ndërko, kupton? Merë qingjin a i vaj, një ta vën aty mbrapa, frap makinë, si pas a gjerë, ndërko derin e kameraka i delo. Derin e ullë në vënd të parë, i ve dhe ripin e sigurimit se ja la rrugës nuk i dhjet, kupton? Merë dhe pulat, i fut dhe pulat dhe Edhe i fut edhe i derë, seksi! Aty në timon, hap gjamat e makines, tym dynjaja, plur dynjaja, ndezet e zërin e kasetofonit deri në fund, edhe ja fut pastaj. Ah! Sarile, desheti mishderi, ja ku e ke desheti pula, i ke tani, do qik mishë qingji për vitëri. Ah! Sarile, mishin nga gazhina, të vjen e re, edhe ha, me plur e tym, o, bo, bo, Deli nuk në gjenë që ta them unë. A, gjë nuk në gjenë në shqiptarve. Fare. Këtë drejt, po, s'na gjenë gjë, po ca ligje edhe i kemi. I kemi. I kemi, tani, të rrim shtremër të flasim drejt, i kemi ligje. Si për dreqe, si për bezdi, i kemi. A, pash, zotin, e ma në ngatrojnë kohën. E, ashtu është. Autoriteti, për këto ligje, është autoriteti kombëtari ushqimi. Po, kemi akë unë, që me thënë drejtën, më kollaj është të hysh në shtëpinë e bardhë, ku fle bideni, se sa të ky institucion që meret me sigurinë e ushqimit. Pikërisht akë unë. E, ma mirë, ta që mos t'i tim qafë kotë, se në i mundësi edhe na i kanë lënë, Deli, një numër telefoni, një e-mail, na i kanë lënë. Bere qabës, shqyqyr, bere qabës, po, më e bukura e kësaj historie AKU, e dikush është, që duke qënë se AKU-ja ishte zënë pikërish në përrethe dhe konkretish në qytetin e Fierit për të marrë me mjelin, ne shkuam të kjo institucion i cili meret pikërish me kontrolin e ushqimeve dhe i thanë, mo janë ca makina që dalin nga gazhina e mishit dhe e shesin mishin si thas me barë. E diti që në thonë? Që në thonë? E dua me foto, keni foto? A keni foto? Hajde, ja, sheshi, ja, me dalin, gjire foto shpe. Edhe të mendoj që bëhet fjallë për mesin e Tiranë, nëse të ka gjina e mishit në Tiranë. Po, me foto e doni në Deli, edhe ne ja faktuam edhe...